Ngjarje tragjike në Rom, gjyshi vret me pistolet në kokë nipin e tij të mitur. Një fëmijë 7-vjeçar është qelluar në kokë me armë zjarri ndërsa ishte në shtëpinë e gjyshit të tij në zonën Konkadoro të Romës. I mituri është dërguar në spital ku u shpall vdekja e tij për shkak të plumbit që kishte marrë në kokë. Në vend policia po heton për çështjen. Nga një rindërtim shumë i hershëm duket se gjyshi 76-vjeçar e ka qelluar aksidentalisht nipin e tij. Buri sipas asaj që është mësuar, do të thoshte para hetuesve se arma u shkrep ndërsa ai po vinte në vendin e zakonshëm ku mbahej rregullisht. Në shtëpi ndodhej edhe babai i fëmijës, që dëgjoi një të shtën ndërsa ishte në banjë dhe sapo doli jashtë gjeti djalin e tij në tokë të plagosur. Për momentin hetuesi përjashton gjestin vullnetar dhe kthen ngjarjen në një fatalitet tragjik.